Im kuna do të mbaroj hetimi Lito Gjikston në ato inki dar Čempionati Kafa Kablas të shrushu dhe Rakobati në Naguni Gjirumi timiri Eron Boziro Oskar sa shrushu dhe një Rakobat i shtiro me kunat i Mojadgar Tartov, a doktor Gjeri Magoj, më takalu të Gjikiston, Vazar, bëj Umid, Garanç, Mogëlluro, Megira, Drahim Gjon, Salimo. Vajnë, ola, më mu, qënin, Amaro, më shëve, Kardaj, së dhe, më valin, Zarba, Gjeri, Bedar, Boza. Zarba, së dhe, Shalat, Vazar, Zarba, Bedar, Boza, Bon, ba, Gardunit, të brost, ba, Nazdi, Bedar, Boza, Bon, Raft, Pajaki az Gushaloj Daroza, agar të bravon karga në shut. Sëra mushkullu vërë Daroza, bon në va. Të vërë Daroza në shëva. Eron, bazat e një gol da si oft, Muhammad Rizo, Gudarzi, gol bazanat. Jo, më të vazhëm e shërëm, Artof dhe Askanor, bëjë gusëra në mushkil bërë dhe Rozabon, bërë dhe Rozabon, bato vrasit, në barë gardonit, në Solja Valdro. Mërëj, në avrasën e të gjikë. Va Mintaur, Banjome Rasat, Bozi, Tëgjikistan, Va Eron, Vienagoni Gjirovi, Bojsovi Jak, Va Sifër, Montakavi Eron, Piruzi, Patas Mjovarat, Vama Nazri, Fandusamat, Melik Morodov, Samjanlod, Alatov, Savredin Satorov, Erubon, Novil, Padin Zoda, Fidicion Sharipov, Ahmad Gjon Shoev, Kedris Dalat Zoda, Ajtar Shofu Dojdodov, Jokov Gjon Morodov, Amadrahim Rahmonov, Mehrojitin Rozitov, Kamil Shervon Kholitov, Parviz Bobonazarov, Mustafa Asanbekov, Abdullah Sharopov, Abdulkayum Fuzailov, Abdullah Ibrahimzodov, Asadbek Makhtumov, Bakhtovar Arabov, David Maksudov, Said John Sharifzodov, Nafarani Astatki, Asociacija futbolu Osir Markazi, Jomro Medirat, Kapital Mediat, Va Mintaur, Montakavi Tëgjikiston, Kavrasoni, Topo Nësolej, Kishuar, Radar, Čempionati, Asociacija Futbolin, Osir Markazi, Zoledazur, Bisise, Karamon, Shudanva, Bori Vigari, Karamon, Ibu Bonak, Bosha, Ratamon, Vardome, Kishuar, Ratamon, Mona Faroneki, Timiri Tëgjikiston, Rodas, Gini Kardan, Kjaz Matiško, Čitara, Timodina, Demokrova, Čitara, Nas, Kishuar, Bonak, Bosha,